Të krishterët ortodoks shënojnë sot festën e Pashkëve që përbën njërën ndër festat më të mëdha krishtere. Edhe në Maqedoninë e Veriut u mbajtën mesha tradicionale dhe ceremonitë e tjera fetare. Besimtarët ortodoks u mblodhën në meshën e mbajtur në kishën ortodokse Shën Klimenti Ohrit në Shkup, ku kryepeshkupi i kishës ortodokse të Maqedonisë Stefani mbajti meshën qendrore. Edhe krerët shtetror kanë uruar besimtarët me rastin e kësaj feste. Presidentja Gordana Siljanovska-Davkova në urimin e saj bëri thirrje për unitet, kujdes për fqinjet dhe për hapjen e mendimeve pozitive, duke theksuar se pikërisht në kohë sfiduese, shoqëria duhet të mbetet e bashkuar rreth vlerave të vërteta. Në këto ditë të larta dhe të bekuara qytetarët duhet të bashkohen rreth vlerave të dashurisë, solidaritetit dhe respektit të ndërsjellë. Në kohë të rrezirash të vështira shoqërore, provash të mëdha dhe sfidash të forta morale, duhet të këmbëngulem në virtyte dhe të forcojmë frymën e bashkimit. Kryeparlamentari Afrim Gashi ka uruar që festa si kjo të jenë një nxitje për mirëkuptim, humanitet dhe respekt edhe më të madh midis gjithë qytetarëve. Në këto ditë festive kur festohet dashuria, solidariteti dhe respekti ndërsjellë, konfirmohet edhe një herë rëndësia e vlerave që na lidhin si shoqëri dhe na udhëheqin drejt përparimit të përbashkët. Uroj që ditët festive të sjellin gëzim në shtëpi, qetësi në zemra dhe shpresë për një të nesërme më të mirë. Ndërkaq kryeministri Hristijan Mickoski ka dërguar mesazh uniteti, duke thënë se vetëm së bashku me respekt dhe mirëkuptim të ndërsjellë mund ta ndërtojmë shtetin që meritojmë, të qëndrueshëm, të drejtë dhe përparimtar. Jam i vetëdijshëm se ekzistojnë pasiguri dhe sfida, por përcaktimi ynë është i qartë, të vazhdojmë me politika të përgjithshme, të forcojmë ekonominë, të mbrojmë standardin e jetesës dhe të krijojmë një të ardhme të sigurt për të gjithë. Festën e ka uruar edhe kreu i opozitës maqedonase Venko Filipçe, i cili mes tjerash tha se kjo festë e madhe jep forcë shpirtërore dhe bën thirrje për mirësi, njerëzi dhe bashkim, vlera që janë udhërrëfyes për një shoqëri të drejtë dhe solidare.